Qytetarët shqiptar mund të humbasin nga taksat e tyre më shumë se 130 milion euro dhe e gjitha kjo për shkak të kapriçove dhe inateve personale të kryebashkiakut të Tiranës, Erjon Veliaj. Ky fundit i pakënaqur me linjën redaksionale të televizionit Ora News, angazhoi 10 prokurorë që të sulmonin pronarin e këtij televizioni. Mirpo pas disa proceseve gjyqësore, çështja tashmë ka kaluar në arbitrazh dhe qytetarët shqiptar mund të humbasin 130 milion euro pasi dëmi i shkaktuar nga sekuestrimi i bizneseve të Yllin Ndroqit për llogaritet në këtë vlerë, madje edhe më shumë sipas avokatëve të palës. Sipas dy ekspertizave, kemi vlerësuar që shifra është 130 milion euro bazuar në dokumente dhe në analiza u shpreh avokati mbrojtës. Pra të shkurt, inati i Veliaj dhe tekat e tij si një politikan që merret personalisht me pronarët e mediave mund të kushtoj shqiptarëve qindra kilometra rrugë, 10 shkolla dhe shumë ndihma sociale. Në çdo dalje televizive, Veliaj përpiqet të luajë rolin e viktimës si më i sulmuari nga politikanët, por haron se në tenderat e firmosur nga ai, legu i shqiptarëve derdhet lum, dhe të gjithë ata e din që shumica e tyre shkojnë në xhepat e tij personal dhe të miqve të tij oligarkë.